Bullizmi prej kohësh është kthyer në një prej fenomeneve më shqetësuese të shoqërisë shqiptare. Pasojat janë jo të vogla dhe ndonjëherë edhe fatale. Ky fenomen problematik prek më shumë fëmijët dhe të rinjtë, me shkaqet që janë të ndryshme, por më së shumti vijnë nga çrregullimet psikologjike që qëndrojnë të fshehurat tek bullizmi. Një në katër të rinj vuani nga probleme anksioze dhe një në katër të rinj vuani nga probleme depresive, simptomatikës depresive. Patjetër këto janë shifra të cilat neve na shërbejnë për të kërkuar dhe për të shkuar akoma më tej për të evidentuar këta të rinj dhe për të pasur mundësi që t'u ofrojmë atyre ndihmën. Sensibilizimi, rritja e vetbesimit dhe pasojat e fenomenit i vjen ndihmë edhe minimizimit të tij, thot për televizionin Skampa Bora Dybeli, punojse sociale në shkolla. Zoja Dybeli shton ndër të tjera se kushdo mund të preket nga ky fenomen. Bullizmi është një fenomen negativ që në fakt nuk po haset vetëm brenda qytetit tonë apo vendit tonë. Është fenomen që po shfaq problematika në gjithë kontekstin botror dhe po luftohet fuqishëm, sidomos në vitet e fundit. Është parë si një problem që ndikon shumë tek fëmijët, në jetën e fëmijëve, kryesisht në aspektin emocional dhe mendor. Ata të cilët rrinë në heshtje ose thjesht vëzhgojnë, shpesh edhe bëhen pjesë të bullizmit. Studimet në vend kanë zbuluar se 84% e nxënësve janë të përfshirë në fenomenin e bullizmit, ndër të cilët 7.5% janë më shumë të përfshirë. Kjo shifër tregon realitetin dhe impaktin e këtij fenomeni në shoqëri.